Bora Zemani mbushi 30 vjeç. Semi i shkruan komentin epik. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Bora Zemani ka qenë në fokus të mediave për shkak të trekëndshit të krijuar me saj dhe Beatrix Ramosaj, si dhe ishte dashuri të saj Donald Veshaj, sidomos pas futjes së saj në shtëpinë Big Brother për disa minuta ku shkëmbeu edhe puthjen me Donaldin. 9 janari është një ditë e veçantë për Bora Zemanin. Moderatorja festoi 30 vjetorin e lindjes, ndërkohë nuk kanë munguar as urimet nga miqtë e saj dhe sigurisht Semi Jaupaj, e cila ishte pjesë e Big Brother dhe është një mikesh me Borën prej shumë vitesh. Bora ka ndar disa foto duke shkruar, jo keq si 30 vjeç, ndërsa Semi ka lënë komentin epik, imagjino si do jesh 40. Vet Bora ka ripostuar të gjitha videot nga festa, duke treguar se ky 30 vjetor e ka gjetur shumë të lumtur dhe të gëzuar pranë miqve të saj. Kjo video u mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon. Kjo video u mundësua nga okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.